Stuttgart noch ein deutscher Dimensionisten, Wettkampf vor Ghetto und Schuhe, was kann man nur benutzen. In der Nacht vor allem zu den Alpen noch schlimm. So, Tirama, der Group ET. Nuk kanë asgjë për të bërë, vetëm të shpikin ngjarjet, krijojnë, të sajojnë historira, të sajojnë aktivitete të ashtu quajtura politike për të kapë një lajmë, se me thonë të drejtën, dhe gjithë saj kohë e Zoti Rama ka qenë një legalitet, nuk e kemi parë. Është në Twitter, Zoti Manjani. Po pra, po, Twitteri nuk besoj se është forum politikë. Virtualisht është i pranesh. Po pra, është virtual, po nuk është realisht. Kështu që besoj që kjo ishte një ngjarje e sotme, mund të ishte e rëndësishme ndoshta për të shfaqë surratin Zoti Rama në politikë. E bëri. Nuk është se kishte ndryshuar në gjë, përkundrazi na kujtoi që është gjallë. Na kujtoi që është me po atë ritëm shkatërritar sa ka qenë në dy vitet e fundit. Pse? Na kujtoj se me Demek në paska bërë dhe një program që e quen në rilindje, por që në fakt... Rilindja e Shqipëris, në sakt. Exakt. Rilindja e Shqipëris dhe rilindja si të Shqipëris janë të një dimensioni të jeshtë zakonshë. Dhe një sharlatan politik që mashtron opinionin publik sistematikisht, që gënjen pa pikturpi sa herë shfaqet në politik, që nxit dhunë dhe urrejtje, ndasi në mjetë njerëzve, socializme në pratë parë, por edhe shqiptarve në pratë të dytë, që organizon vepra të dhunshme. U jeta e njeriut nuk vlen për atë njeri fare, s'ka asnjë vlerë, dhe nuk e di si e zëgjumi atë, po duhet jetë monster, në qëfëse e zëgjumi është monster, pastaj.